I shohim shpesh në televizor. Disa prej tyre ndoshta edhe çdo ditë pune. Prej tyre ka të atill që flasin shumë, por edhe të tjerë që e bëjnë këtë me pak. Në ushtrimin e politikës, të dyja palët bëhen aktorë të momenteve interesante, e madje edhe qesharake. Nëse nisemi nga kohët e fundit, nuk duhet hulumtuar shumë për të kuptuar se kryetari I ri I Drenasit u bë protagonisti situatave të tilla. Gjatë garës për këtë pozitë që e mori përfundimisht me 18 dhjetor, Ramiz Ladrovci u bëri karshillek fizicientëve, kur foli diçka për forcë e fuqi. Kjo është forca ban fuqinë, prandaj nëse doni m'ja zbërthyj edhe në forca plus shpejtësia e jep fuqinë. Në fakt, ish ambasadori I Kosovës në Shqipëri ishte I bindur edhe para se të fillonin votimet, se është më I forti dhe më I fuqishmi nga të gjithë kandidatët, në aspektin e mbështetjes nga qytetarët. Kush do të thashë që do të votohet? Që kjo. Duke që shkurtimisht. Edhe shefi I ri I Ladrovcit në parti, Kadri Veseli, diti të jetë protagonisti I momenteve margaritar. Duke u debatuar mes vetit, duke u bërë gara, cili jemi më I bukur, cili më I shëmtuar, cili më patriot, me znaçka e pas znaçka. Kryetari I Kuvendit e ka në qef mohabetin me fëmijët, ndonse me raste edhe I ngushtoi ata. Se dina? Drejt regam, hajde. Por kur vjen puna të sjellja me opozitarët e vetëvendosjes, e sidomos Albin Kurtin dhe fjalimet e tij, ndryshon goxha humor. Faleminderit për poezitë. Albin Kurti e ka fjalën jashtë rregullorës për arsye se I madh Albini. E nuk është që Kurti ja lelet kur merret me Veselin. Ne gjithë mbajmë mend atë pjesën e famshme të fjalisë së bashkëbisedimit të tyre në aferën Pronto, kesh atje në Bruksel I takova ata bosa. Pra, bëhet fjalë për po këta dy protagonistë. Nuk dihet se çfarë bën me këmbë Veseli kur e nervozojnë deputetët e opozitës, pasi kjo nuk shihet në ekran, por miku I tij më I madh, tash presidenti I Kosovës Hashim Thaçi, nuk I la ato të pushojnë në një takim teksa po fliste shefi I KLM-D-s, Bexhet Shala. Gjithmonë do të kontestohet. E dyta, pas një maratone të përpjekjeve. Këmbë jo, por me makina dhe pas një problem. Thaçi doli në Jarin pas u bë president. Rrugë për neveria I kishte bërë fare rallë sa ishte kryeministër. E ai që ndodhet tashti në këtë pozitë, provoi, pas sukses të arri deri në një pikë të Leposaviçit ku Kfori po e peruronte një urë që e bëri vet. Isa Mustafa u pengua nga serbët që I bën barikadë në rudarët e Zveçanit. Kryeministri shkoi udhë bjeshkoret e ura megjithatë, por lidhi I nate kurse si nuk e pranoi se u pengua të shkojë në këtë pjesë të Kosovës. Ne kemi shkuar rrugës dhe neves ne ka bllokuar rrugën askush ne kemi arrit atje me kohë. Bile kritikoi edhe mediat që e cituan Marko Gjuriçin e Serbisë, I cili tha se Mustafa u kontrabandua në veri. E për këtë shkroi në Facebook. Kur është fjalët e Facebooku, kryeministri u bë lajm edhe disa herë të tjera teksa shfryzoi atë për sulmet e habitshme, si në rastin kur deklaratat e opozitarëve I krahasoi me rriçrat e Malisheves. Me allakam sa I përket teknologjisë u përball edhe një vartës I Mustafës. Këtu I kemi E ai që e kritikoi Kastrati nuk e ka shumë problem këtë punë. Agim Batiri nuk lodhet për akuza, teksa pretendon se po ndërton fabrika. Prerja e shiritit të njerëz nga to u përcoll me telashe. Për punën që u bë rreth kësaj fabrike shumë të përfolur, Batiri ndau mirënjohje. Një të tillë e la për një familjar të tij, të cilin nuk nguroi ta quaj si trashëgimtar të pozitës së tij, prej të parit të Mitrovicës. Që këto të më dërran mua. Ky nuk është I vetmi që emocionohet kur ka lajme të mira. U ngatrua dhe Edita Tahiri kur foli për kodin telefonik. Kosova do ta ketë vetëm një kod 333. Ministresha Andi Serbiu që orientua dhe në një rast tjetër, kur gaboi emrin e Neat Thaçit, një polici të madh që e arrestoi Beogradi. Arrestimit arbitrar të zotit Naser Thaçi. Merr mirë që nuk ja diti emrin policit të arrestuar zotit Neat Thaçi. Dikush tjetër nga politikanët opozitar bëhet kull kur del para kamerës. Kështu të paktën pretendon të jetë I pari I Prishtinës Shpend Ahmeti.
Kullët e lezetshëm dalin të jenë edhe shumë kosovarë të zakonshëm që me ose pa dashje dalin në televizor. Kur njëri nga ta ju dha rasti e shfrytëzoi maksimalisht për të folur mirë më mirë për presidentin e shtetit dhe kryetarin e kuvendit. Për sot të ekzistojnë Kadri Veseli edhe Hashim Thoxhi ka më shkue 200% për para. Se ata mendojnë veç për Kosovë, nuk mendojnë për TTS-n kur gjë. Por këta dy edhe mbase komplet klasa politike duhet ndruar në një stil të veçantë, sipas një tjetri kosovar. Se na gjithë ditë luajmë shka, pa borë rekordën, s'un fiton kur gjë. Duhet me dushu diçka, që tu lëgahar shpirti. Ky zotriu zor se do të mërzitej, sikur skena politike të mbetej pa akteret aktual, por një qytetar i Ferizajt vazhdon të qaj edhe sot e kësaj dite, kur kujton vdekjen e një lideri shqiptar. Ka do më dha unë i lajmë të hidhur. Ka dikën vedi, po da i gore, është dhe vërtet. E dy lider aktual në Shqipëri, kurse si të larguon dhe të pajtuon me njeri tjetrin. Sali Berisha e Edi Rama jo rrallë kryojnë situata unike në parlamentin e shtetit. BDO të gjitha! Se e thu këtë, se ke këtu këtë? Kjo është kështu? Se është aty. Si është kështu? Se i shtonë fjallet e asaj. Ku është kështu? Hajde këtu! Rama e Berisha po që janë interesant dhe debatet me styre edhe eskalojnë në dhune fyrje. Fjalë të renda me gjithë shka po ndodh aty ku jetojnë thanë edhe kosovarët e etnive të ndryshme. Tuj, cilt, a më rikë sa kuj? Krejt bashk. A krejt bashk, a e vallaj në bashkëtina una. E ata që refuzojnë të flasin para kamere nuk janë të pakt. Ndonjëri rrezikon edhe jetën, vetëm për të ikur kësaj. Në jo pak raste, kamerat të eksagjerojnë, kapin edhe veprimet e njerëzve të rëndëmt, por që veprimet e tyre bëjnë me shumë përshtypje se sa vetë personazhet e punës e gazetarëve. Shtyje për në fitesu, dërsa në ka shtyje për mësme. Ndodhë që të ndenjurit para kamere apo publikut të sjell emocionet e tepërta sa të ngatrohen edhe fjalët. Unë nuk jam shqetësuar për këtë. Le ti marrë të tjerë dhe madje kam thënë se për herë të parë në Kosovë aplikimi do të po Sot që mos fare para, koli mos fare, të bërë shko poshtë edhe me muvisë, hajtë. Jo përshëndja, se kërën e mirë, hajtë tonë. Sepse kem dashtë jemi një kongrelatëran, falin. Është normal që për shembull do të me kohën s'po disha me thonë. Nuk dihet nëse ishte e rastishme apo e qëllimshme, por habitshëm emocionuese ishte edhe muzika që një degë LDK-s në Prishtinë zgjodhi për ta përmbyllur tubimin e fundvitit. Me tepër se një ngjarje partijake, kjo ndej ngjasoj me një dasëm me zhurma tallavaje.